Ju thatë se ka qenë vetëm lista sërbske ajo që ka votu. Kjo është një pyetje për Hekuran Muratin. Zoti Ministër, jam Doruntina Belykbashi nga Vox Kosova, me që po flitet për ligjin për shtetësim, u therrët në akuza edhe në kundërshti nga opozita, por e dim që këtë ligj opozita e vetme që e ka votuar ka qenë lista serbe. Cila sipas jush ka qenë ajo leverdia e këtij ligji për listën serbe, të cilën siç e dim e keni kundërshtuar edhe ju vetë. Po ashtu dua të di nëse ka diçka konkrete në udhëzimin administrativ që planifikohet ta përgatisni ju, siç e kuptova apo jo, që mbase do të mund të largonte, si më thon, përfshirjen në këtë ligj apo në nënshtetësi të dikujt që potencialisht ka marrë pjesë në luftën e Kosovës, që mund të konsiderohet ish ushtar i ushtrisë serbe apo diçka e tillë, dhe e keni menduar planifikimin e pensioneve, shtesave për qytetarët serbë, të cilët mund të jenë në numër të madh nëse aplikojnë për shtetësi? Tri pyetje në një tash. Ndoshta janë shumë. Jo, nuk janë shumë, po ju thatë se ka qenë vetëm lista sërbske ajo që ka votu. Nga opozita. Nga opozita. Unë nuk e di arsyet pse opozita aktuale nuk ka votu. Ky ligj ka qenë në debat publik, ka qenë në komision, ai ka kalu në komision pa kur farë kundërshtime të opozitës. Tash ka qenë çështje kalkulime tyre politike që s'kan të bëjnë fare me ligjin, që realisht nuk kanë votu. Na në zezan të bardhën e dëshmojmë se ky ligj nuk ka kur farë ndryshimi prej ligjeve të cilat ata i kanë sjellë. Edhe vetë kushtetutën. Tash ju e dini shumë mirë që edhe unë personalisht, po e gjithë lëvizjave të vendosë jemi për ndjek për shkak të kundërshtisë ndaj pakostatisarit e rrjedhimisht edhe kushtetutës atëherë, e këtë e kanë sjellën këta, të cilët sot po flasim për këtë ligj. Unë pra po them, i ftoj opozitën aktuale që në legjislacionin e 11 në bashkangjitën në ndryshime kushtetutës, me cilën ne rregullojmë të gjitha dobësitë po dhe padrejtësitë që shumicës në Kosovë këta i kanë bërë. Për sa i takon çështjes pensioneve, kjo është një pyetje për Hekuran Muratin dhe për Andin Hotin. Ata janë pjesë të realisht reformës në pensione.